E kam një pytje veçant. Puna 20 orë një ofë, 20 orë një ofë, është ma ofër diris apo sklavris? Po, në qofë se 20 orë punan, punë unë mendej që është edhe drejtë, edhe liri. Se është na të mjë këzutë gjithë që ke mundësi me punu 20 orë një ofë. Për disa kategori, du të me posë ligji respekt me posa kore mas shkurtra, për njerës që ka nevoj më kujdes për fëmin, për njerës që ka një mosh mas shtyne, por mendoj që nështëta pëse punoj vetë, në deli ova nështëta edhe të atorë, të 20 orë më duken që janë... A mos pja kofizon vetës, lirin kështu? Po, është mirë që... Kohën e lirë, kohën me familje. është mirë që e bojmë me vullnet. Mendoj që ka ku edhe në aspektin fetar, në qëse e spjegojmë, spjegojt këtë qështja e ditës e si ndohet e jo vetëm me ligjë. Ka vendet shumë që kanë po përpjekje me zvogluar arin, me hek gjysme në ditës pramte, e kështu me radhë me unë 7 orë, 6 orë arin, po mendej që për kohën, për dinamiken që ka për moshën që kanë qytetarë në Kosovë, 20 orë është gogja kështu lëkës me punu. Oke, falem derit shumë. A ka një ligjë që do të dojë të bëjë në Kosovë, që se eksiston, por që i duhet Kosovës? Po, ligjë. Më mendej që në ligjë kemë avancu gëgja shumë. Më mendej që kemë problem me zbatimin e... Me zbatimin e ligjë. Ajo është pjesa, në në kërë i kemë bo ligjët, në është aty marë shambujt vendëve që kanë avancu ma të utje, nuk kemë arrit që me i përshtat ligjët me mundësit të kapasitit una me zbatu. Po shumë e rëndësishme për një juris me mendu kure normal në diqka me dit a ka dhe kapasitetin me zbatu, sa tëherë po shumë ma fështirë nëse egzistën i drejtë dhe njerës nuk minë me gëzuat. A njësi mjekët që i dinë gjitha smundjet, ju i dinë gjitha dënimet që mund është mi marë kure shkel ligjët. Në abam Afrika cak pak shtu. A ju bënd vërtet? Ju bënd të mendoni gjitha? Kujdese... Shumë e vërtet, nëse një mjek frigohet për do një infekcian, ata që janë juris të aman frigohen se mos përshkinë në ligjin. Edhe frigohen shumë a shumë se i din edhe... E zënë vetën në herë të i thonë dikujt mos? Edhe vetët. Vetët, gjithësësi? Po, gjithësësi e tjerve. Mundona gjatë tonë kuës më këshilu se njëri edhe gjumin e banë më mirë nëse e respektan ligjin. Po, gjithmonë du të me punu të gjithë me posë ligje matë mira që i përshtotën në kohës. E ata që e shkelin digjin edhe hiqë se kanë dertë, si të duke në ty? Po, shteti ato du të me vepru. Nuk du të me leju kategori. Shteti po me vepru, po ti kështu... Edhe edukimi, do. Shumë e rëndësishme edukimi, se në disa vende ku nuk janë vepra penale, është i pamjaftu shumë gjoba nëse nuk e kena një edukime, po njerë se së e rëndësishme është me respektu ligjin. Kjo edhe mërana familje, së të besesin familje, ma shumë se sa në është anajmje tjetër, nëse të dialogan edhe folë me njerëz, edukan, fëmin, e ke shumë alet në rritit e suksesi. Faleminderit shumë. Qëfar është mashtrimi për ty? Është një për vesa matë këqia mashtrimi. Vetëm vesa, po edhe shkelje ligjit. Po, unë e po flasë në aspektin etik, moral. Ajë që fillan me mashtru, me genyu, ma ndej edhe vese tjera si vjedhja, aja tani nuk e din kur është baladin, edhe i humbë marja që e thuj më kështë në gjuhë popullore, edhe mundu nga zxedhe dhe meqë edhe shukë edhe bashkëpunëtorë që nuk mashtrujnë. Edhe për mu është gëgja rëndësish me besu me njëri, me punu me ta, edhe është një piblera njerës që munduen ma pak të kejnë fjale atë u t'imbojnë, se sa ta që mashtrujnë. Tani për në politikë, egziston perceptimi që ka... O, gjithë janë... Së po them gjithë, po ka shumë. Perceptimi është për gjithë, se jonë, unë një shumë njerës sinqertë politikë që nuk e pse e këtër në shpinën, i qëndrujnë fjales dhe vetë, janë besnik, janë punëtore, dojnë vendin, edhe janë idealistë. Po, nuk shumë e thonë krejtë, nuk shumë e thonë që nuk vinë shpreje, në është ta nuk arrinë me tregu. Për që ta një mundësi një emisioni tilë, është mundësi në është ta mi tregu qitë pjesë, nëse na ku shkujmë për politika, të shtymi me zvete edhe kjo pjesë a njerëzore në ambetet onash. Unë një shumë njerëz zelë shumë edhe punëtorë që punën e tyre në politike kanë vetëm se mendojnë që janë të bonë një punë të mirë për Kosovën, ose një shërbim publik të mirë për qytetarët.